Po na im po lidhemi edhe një herë, pra pas një defekti teknik që patëm, atëherë unë pranë vetes kam edhe zonjën Xhemile, e cila është dëshmitare për flakën e cila ka ndodhur këtu në banesën tek rruga C, edhe kjo do të na tregojë më saktësisht pra më saktësisht se çka ka pasur në momentin kritik. Unë isha në banesë, kisha musafer, mi pat vajzën dhondrin, e shtrova dreken, edhe pas dreken normal, e ndigjova në erë të keqë si kablat kur djegen, dola në balkon e parë që s'ka asë një sen, u futa në banjo, kur kom hi në banjo, timi zika qenë, dritaren e kom pas hapun, edhe e thira dhondrin, dhondrin të rvenoj, e shiqoj, qa që tim që ka pas që edhaj, s'ka mujtë mu futë në banjo, ka mendu, mos mu ka dhejtë maqina, bojleri, me gjithse maqina ka qenë fikun. Ju jeni komshi ofër? Unë jam komshi, po, komshi, jam. Edhe e kam byll dritaren, e kam byll dritaren dhe veç ka thonë, dilni krejt jashtë. I bërtit edhe djalit a ju vanu me laptop, se fëmit normalisht të lujt. Edhe kur kemi dalë, kur e ka hap deren e hymjes, ka qenë krejt tim në koridor. Ashtu që s'kemi mujt me pa njeni tjetrin prej timit. I bërtit i djalit vetë, dil thale me laptop me krejt, kemi dalë jashtë. Edhe pas të zjarri, zjarri ka kaplu komplet banecen. A keni tentu me uvu të kjo dira që... Po, edhe ko i shite dhe dhondri, intervenoj edhe krejt, po s'ka... Kush ka qenë brenda? As kush s'ka qenë. Njëherë ndigjum që është një fmi mrenda, po për fat jo. Aty banojnë do studente, veç me dy kontaktova, më thanë, gjaja se sot i kanë marrë edhe pricimere a dy, edhe me siguri ata, ose kanë lonë diçka vezun, ose diçka ka ndodhë aty. Tash... E ty në banesën tënde, do më thonë, a ka shkaktu në i damë po, kjo flokë? Po, më banjo, po. Më banjo, po. Më banjo, po. Qka është? Më banjo. Sëpësisht? Tymi, tavani, plak, njeri unë në këto momente dhe humbë kontrolën, me të vërtet po, po për fat një njerëz nuk ka pos mrenda, tash këto senet i ndodhin çdo kujt, me qëllim se ban askush. Faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve. Na im kaq nga kjo lidhje direkte, lidhjen po rikthej prapë te këtë në